të dy shkurtri Kosovës, cili është jo, trefim... të dy, gjatë të dy. Gjatë të dy, po. Me 26 prill, gjatë të dy. Cili është trefimi juaj në atë kohë për Kosovën? E ka ndryshuar shumë. Refimi, për shembull, unë arsyeja më e thonë që unë u largova nga familja ime kur mua më lanë, Suharek më lanë për ushtar në komisi, kupton apo jo? Edhe thash, Ramadan Krasiqi nuk shkon 2 vjet ushtar i Jugoslavisë pa ditë asnjë fjalë gjuhën slave, kupton apo jo? Edhe ika. Me 26 prill gjatë të dytës e lash fshatin, e lash Kosovën. Më pas ku shkuat? Shku mas pa në Sloveni, po kishtë në tërmenë une me kalu kufinin në Itali, edhe ashtu bënë. Kalova kufinin në Itali, edhe pe Italijës, shku në Gjermani me një shok, Gjafer Delien. Në nënshkrujtëm, 2 vjetë, po shumë punë e rone, në gjeherore po nëshim, edhe 8 mujë në jetëm u këthujem prapë. Kër u këthujem prapë, ata s'kishin drejtë më në marë më në kamë në Italijë, po pse ishim, dhe më thëmë, Kombi Shqiptar ishte komunist, kuptona për ju ati. Shqipëri e Jugoslavi e Kosovë krejtë komunizm, edhe fati im nuk më këthyën prapa. Edhe unë regjistrova për Australi. Ta është një gja unë për ju thonë juve. Në vitet 65-66, unë kom pas kontakt me Shqipërin. Nazmi Qamili, kryesori i shtypit Shqiptar, a e më qojke mu e librat, edhe më shkrujke letër, thëtë Shoku Ramadan, a e nuk e dike se unë isha majerisa, a e për Shoku Ramadan. Ato që ti dërgojmë neve, që ti si ki porosit, ato si pagun fare. Ato që i porosit, i pagun. Arsyja se neve nga Kosova, për shemë, kishim libra Shqipe neve në Kosovë. Mirë pa e ato ishte historia Vuk Karadzhistit, Stefan e Mënjes, Sardoshanit, në gjuhën Shqipe, kuptona për jo ati, ishte historia Sërbis. Po kërëm qojshim pe Tiranës, aty ishte një dalim shumë i marë. Edhe une pe aty në viteve, kom pas të bajnë me Shqipërinë, këptëna për jeti, më kanë ndihmua shumë. Arsyja për shemë që une nuk o marë në Kosovë, me 79-ën, deshte me arë në Kosovë, një rrugë dy punë, thash po shkoj pishof njërës e mi edhe po martohëm. Por, kërë kom marë në qërësinë në Australi, aty shkruun, Studençan Albania. Shat. Po, Studençan Albania. Edhe kur kom shku në 79 me marrë vizën unë konsulli Jugoslav ka qenë atëhere, tha mua, tha, ditha një orë, dy orë, tha, dhe vishë e marrësh, tha, ta japim vizën. Kur shkova unë u këtheva, tha, u bo, tha, një gabimi vogëlë. Tha, shfar gabimi u bo? Tha, cili onë qyteti ma e afert i Studençanit? Tha, Prizreni. O, tha, tu tha u bo gabimi, tha. Tha, pse? Tha, prezidenti, tha, është Jugoslavi, tha, nuk o Albania. Tha, është Jugoslavi for you, not for me. Edhe ne vo hëngrën pak me fjallë, ku pëtëna për ju? Edhe erdhën policia australiane, më lidhën, mu më qitën për jashtë. Kër më qitën për jashtë, a i kryesori, tha, përse kja? Tha, është komar me marë pashaportin, qëfar pashaportin? Tha, është Australian pasport. Edhe a ju këthyje, tha, e do pashaportin, edhe më alla pashaportin, edhe më quen në banes. Kër më quen në banes, më tha mua policia, tha ti, tha kur, tha, mëse qitë komën në derë, tha. Sepse ajo është pronë e Jugoslaviste. Ata kanë drejtë me të pushkatuë, edhe nuk përgjigjën fare. Thash, topi nuk ja lunë, thash, mire kije. Thash, po dita ime, kam. Une tash vije nahtë e ditë. Dita ime erë vonë, po erë dita ime. Une s'pysë askonë mua. Se shumë shokë më kanë qujtë mua për shemë, edhe shokë të ngushtë. Thëtë Ramadan, thëtë, ti thëtë duhet të ndryshojsh menjen. Thash, mende e Ramadan Krasiqi nuk e ndryshojnë kur. Thëtë, kom qenë, jam, edhe kom qenë anti Jugoslavë. Po, jam të fojnë. Tash, i kom kaluë 72 vjetë. 19 vjetë nuk i kom pas të më 20 vjetë, kërë kom lonë fshatin tim. Edhe sot, thash, shoku tim Gjaferit, thash 19 vjeqe e kom lonë, 72 vjeqe po shkoj, thash, këptëna pjo. Thash, po jom krenar, ajo dit që kom e ndu une, erdi. Me rëndësi, popli shqiptar i Kosovës, erdi ta ime, këptëna pjo. Nuk ka rëndësi, a vuj une, a nuk vuj une, këptëna pjo, ajo është punë personale. Po kur une ndigjoj për poplin tim,
jëmë krenar, edhe kom e qenë krenar sa t'jëmë gjallë. E dini tur po me thonë, me folë për vetin, sepse unë kom trokit der me der, ka kanë qenë shqiptarët në Melbourne të Australisë, që ta ndihmojnë, që t'jemi në kontakt me popullin tonë, me shokët e tanë, me ata që sakrifikuan, sepse, shiqo, liria nuk falet, as nuk blehet me pare, as nuk shitet, ku dona përjetë. Ajo me sakrifica fitohet. Kombi shqiptar për shemëll, dë gjithë e dini juve, ma mirë se une, se jini për shemëll me edukat. Dë gjithë e dini, Evropa, ashtu si që ka thonë Abdul Frashëri, Evropa e dhe për a plak, gjithë një ka bon me, grek, me gjisht grekut edhe slavit, si në kufin eve me ta, që mështë ekziston Shqipëri në Balkanë. Por, ato troje kanë një bit e bijat. Këtëna për jodi, kjo është që jemi gjallë sot. Edhe neve ata nuk i harrojmë kur. Generat pas generate, sa ekziston bota, kam ekzistu e nëna Shqipëri. Kur nëna ime edhe baba ime, vlazit mine, familje ime, kur nuk kanë qenë mbi Kosovë. Kosova ka qenë mbi të gjitha, këtëna për jodi. Unë e di shërbimin që duhet me i bo nënës, babës, njerëzët mi, Kosova mbi të gjitha, këtëna për jodi. Unë për shemën, i kom shkruje Levisa Rosenara të Kosovës që të vijë në luft, këptëna për jodi. Shoko Ramadan, më kanë shkruje mua, Shoko Ramadan, rria tje ku je, dimen që i ki boti edhe vazhdoje, thot për neve kemi ushtar mjaft, thot në moshën tonë, thot mëseja këtu në, këptëna për jodi, se unë isha në moshkë, ta është kur ishte në lufta Kosovës, këptëna për jodi, po unë jo krena kur e shohë, që i në kohën time, ki flamur nuk u përdovar, këptëna për jodi, erë në atë ditë, por me sakrificat më dhe. Neve dhe t'i kujtojmë, ashtu si e kujtojmë krujën e Skënderbeut, ashtu e kujtojmë prekazin e drejitës, nuk e erojmë kurrë. Spari, faleminderit shumë, kam emocione. Ju faleminderit që keni dalë, na keni respektu. Emocionet jo vetëm të mia, por edhe krejt familjes. Daja, 19 vjeçar ka shku, 73 po kthehet, gëzimat në askam. Për familjen, për mua personalisht, kështu është domethënë gëzimi pa përshkruar. Na tregu pak për pritjen për me flamur kontar. Po, kështu ka qenë dëshira e jonë me dalë, me bën identifikimin se na nuk e kemi njoft. Nana ka qenë 5 vjeçare kur ka dalë. Po mendoj, më falni, klasë 5. Kur ka dalë para Australinë, ndërsa na nuk e kemi njoftë dhe kjo ka qenë arsyeja kryesore dhe simbol i komit kjo ishte. A keni pas kontakte? Kemi pas vetëm përmes telefonit. Unë si student i viteve 19, në fillim ka refuzuar se s'm kanë njoftë. Pastaj bashortja i ka tregu kush jam dhe mandej kemi pas. Po rradh shumë kemi pas. Me tregu pak për familjen që janë në Australi të këtim. Në Australi, Daja është i martuar, ka 2 fëmijë, ka vajzën dhe djalin, bashortën, me prejardhje prej Korçës së Shqipërisë. Atje do më thonë kanë jetu, sot janë të ngritun, janë të shkollum atje. Është njëri që ka kontribu në aspektin kombëtar, do më thonë gjitha sferat, i përgaditun edhe në luft për më arë, po mosha ka qenë ajo që se ka leju ju thave vetë pak në herët. Vllai Ramadanit, tash i treti unë, vllai i dyti ka vdekveç, kjo është më i madhi, unë jam i treti. Gjithmonë unë kom pas kontakte, si në përmes letra, fotografife, kote fundit me telefon normal, di e tash e internetit gjitha, gjithmonë kom pas kontakte. Da trepo pak për emocionet, kur erdhaj pas... Po unë nuk po mui me përshku ato emocionet e mija, shumë... Nuk di si ta përshkujat. Gjithmonë nga ka thonë mësu largoni prej familje, unë njëherë kam gabu, ju më zgaboni, më selëshoni vendin e juj. Por çka të bojmë, qështu jeta ka... Qështë mesajit ti? Mesajit ti, gjithmonë ishte.